Një nga problemet sa i madhe i rëndësishëm me të cilin përballen qytetarët dursak është mungesa e koshave në shumë lagje të qytetit. Mungesa e tyre apo fakti që edhe ato që gjenden janë në gjendje të mjaruar, sjell si pasojë pirgje me mbeturina nga më të ndryshmet. Stina e verës dhe temperaturat mjaft të larta bëjnë që këto mbeturina të dekompozohen dhe të kthehen në vatër infeksionesh për banorët. Por ajo që vihet re, qoftë edhe me sy të lirë, është që zgjedhjet e 21 qershorit kanë vënë në lëvizje bashkinë e qytetit të Durrësit. Lëvizje kjo që po kryhet me punë, por punime pa cilësi dhe në dëm të qytetarëve nesër. Kështu ka ndodhur me koshat për hedhjen e mbeturinave, të cilat kur i shën në pamje të parë të duken si të rinj, por në të vërtetë shkret e kundërta, pasi ata janë të lyer me bojvaraku për qytetin dhe grije zymt për zonën e plazhit në lagjen 13.